Mbrëm në ora 19 në Prishtinë, është bërë ndarja e qmimit vullnetar I vitit, organizuar nga USAID, ndërsa dy nga fituesit I kemi në studion e Mëngjesit Kosovë, me ne është Lavdi Zymberi dhe Egzon Berisha. Mëngjesit dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjejmë. Si shkoj organizimi mbrëm, si ishte ceremonia, na shpjegoni pak? Ceremonia ishte shumë mirë, organizimi ke shumë mirë, shumë korrekt. Dhe më thanë, ishim ne gjithë bursistët e randit partë të kohortit TLP, ku është problem me disa qmime për kontributin tonë vëndetar që e kemi vazhdo pasi që jemi këthy në Kosovë. Unë edhe Lavdia, dhe më thanë, kemi qenë ndër TLP student që kemi qenë të shpërblime me qmimin. Unë e konfitu qmimin Consulting and Mentoring Award, që I vjen të më thanë qmimi I konsulencës edhe mentorimit. Dhe kryesisht ka qenë, të më thanë, I fokusum në konsulimin e bizneseve dhe startupave që e kam bo gjatë kësaj kohë. Cili është qëllimi kësaj organizate, e organizimit të kësaj ceremonie, Lavdina të rëgën? Po, vlen të përmendet që Citizen Core është program që vazhdon, është pjesa e dytë e programit për programin për leadership transformues, që ka filluar në vitin 2014. Citizen Core ka për qëllim që të gjithë bursistët e këtyre të vendos në për institucione ose organizata të ndryshme, që të kryen ato 400 orë punë vullnetare, të cilat janë si kosht për marjen e bursës për studime në shtetet e bashkuarat e Amerikës. Vlenë cekët për mbrëmjen që ndodhin mbrëm, për ndaljen e qmime, që kishte edhe tëftuar nga partnerët, do të thotë nga organizatat cilat kanë vullnetar në institucionet e tyre, kishte gjithashtu tëftuar të tjerë, dhe kjo e bënd edhe më madhështore dhe të regonte një loj bashkunimi mes ti tre këndë që do të thotë Citizen Core ose USAID-it, partnerve edhe neve si vullnetar. Nuk jeni vetëm ju dy që keni marrë qmime, sigurisht që ka dhe të tjerë, por si është bërë ndarja qmimeve dhe qëfar kriterive I ndashur ju të plëconi në një që dili fituese? Qmimet, po, qmime ka pasë edhe qmime tjera që jë mda, nuk e di saksisht sa kanë qenë, më dohët kanë qenë rrëdhët 7-8 kategori, ku në disa prej qmimeve kanë qenë më shumë se një fituese. Qmimet, jë nda, dhe më thanë, ka qenë një panel që ka vlerësu, dhe më thanë, për punët vëllënetare, për numrin e orëve sa kemi mbajt edhe për impaktin që kemi pasë në shoqëri. Dhe ata kanë vlerësu, dhe më thanë, ma mirë se kush ka qenë pak ma shumë që ka pasë ma shumë impakt, ose ka qenë ma efektiv në kompletimin e këtyne orëve. Po, veç për qëtu dhe të të edhe nëse shqirë nga qmime, kanë qenë përfshim nga USAID, nga Transformation and Leadership Program dhe nga Citizen Core. Dhe të të kanë qenë të tri pjesët ose të tri komponentët e programit përfshirë në këtë panel që përmendi Egzoni. Nuk do të të që ata është në bishtë 10 vëmëtar të tjerë që janë këtyre gjatë programit nuk kanë qenë ose nuk kanë dhe në kontributin e tyre. Me që të disa prej neve kemi kryu ndoshta pak në shpejt, ndoshta disa kemi qenë më të angazhuar në këtë kohë, po, sepse shumica dhe kur janë këtyr, kanë gjithë më njëherë vend pune, dhe kur jenë me vend pune me kohë të plot, është pak edhe problem të kryesh edhe punë vullnetare gjatë njëjtës kohë. Po, kjo nuk do të që të tjerët nuk kanë qenë të mirë, por janë vetëm 7.000 dhe nuk mund t'ja për 70 personave. Përgjithsi është një program që inkurajon diplomuarit që të kontribuojnë dhe të bën agent të ndryshimit të shoqërisë kosovare. E dim që Amerikanët vlerësojnë shumë punën vullnetare në përgjithsi dhe një kulturë e tjela shumë mirë që ta adaptojmë edhe ne. Po, pa tjetër, dhe më thonë, kjo ceremonia qmive ka qenë dhe ka pasat mesajin që mi inspiru dhe studenta tjerë qoftë që kanë studiu jashtë dikon qoftë edhe në Kosovë, dhe më thonë që të mos presin gjithmonë të gjeni punë dhe të është ajo, dhe më thonë, qëllimi përfundimtar, po krejtë mujë me bodi që ka ma shumë me kohën tonë, se cili prej neve, dhe më thonë, ka kohë me ndalë me taku shoqnin, me pi kafe, por nëse një pjesë kohës tonë, dhe më thonë, ndajmë për një qëllim vullnetar, është shumë a mirë, dhe më thonë, nuk është vetëm se përfitën x kompania që e pranën kontributin vullnetar, po pa dyshim, dhe më thonë, fitimi është dy janë shumë. Unë personalisht kom fitu nështë ta ma shumë se që kom dhanë prej
institucioneve ku kam qenë një angazhum, dhe më thane, kom rritat rjetin tem të njerëzve që I një, Përvojën, gjithë shka, dhe më thane, një urit, këmësu, dhe më thane, ma shumë edhe one prej ty në edhe ata prej me e, dhe më thane, është reciproke. A ju motivon kjo, Lavdi, kjo qmim që të bëni të kryeni punë edhe më tepër punë vullnetare? Po, pa tjetër, me qenë se nuk kemi bërë punën vullnetare deri tani për qmim, me gjithatë është një loj motivimi për të vazhdu tutje, jo vetëm 400 dorët që I kemi si detyrim nga bursa, por edhe pas atyre 400 dorëve, dhe gjithashtu edhe qëllimi për gjithë shëmi Citizen Corps, është krijimi I kulturës vullnetarisë, sepse, si që the edhe ti nuk ka ndë një kulturë vullnetarie, edhe unë në videon e nominimit e kam përmendë që shumë njerëz më pysin si po punon pa pare, që është do të thotë akoma një lloj çudie se si njerëzit punojnë pa pare. Unë kam çmimin për trajnim edhe shkëmbim të njohurive, edhe si që tha Egzoni poshtë, do të thotë është win-win situation, është situatë ku të dy palet fitojnë. Kam fituën, sepse kam marrë shumë njohuri gjatë punës time vullnetare, por kam fituën edhe ata me cilët kam punu gjatë kësaj kohë. Edhe në vitet e 90-a, kur edhe nuk kemi pas shtet, sikur kemi qenë më humanitar, kemi pas humanizmin më të ngritur, ndërsa tash sikur nuk kemi edhe shumë dhënën, por ju jeni ndoshta shembull më I mirë që kjo po ndryshon dhe me siguri që motivon edhe të rinjt të tjerë që të kryejnë punë vullnetare. Ndoshta nuk është puna që nuk ka punë vullnetare, po mund të mos shihet, mund të ketë njerëz që punojnë vullnetarisht, po nuk e shfaqin, nuk e bëjnë as publike. Por edhe vitet e 90-ta kanë qenë shumë më ndryshe se sa vitet ku jemi tash, ka qenë një kohë më jashtëzakonshme dhe njerëzit janë detyruar me u bë bashkë për të mirën e përgjithshme në një farë mënyrë. Tash sikur jemi ndanë nëpër grupe. Po shpresojmë që Citizen Corps çon drejt krijimit të kësaj kulture edhe jo vetëm tek të diplomuarit, por edhe duke filluar nga nxënësit. Po, sepse duhet të ndihet qysh në fillim. Po jo vetëm të vegjlit, po gjithashtu edhe njerëzit në pension mund të kryejnë punë vullnetare, nuk është e kufizuar me moshë as pak. Në një shoqëri demokratike vullnetarizmi është element shumë I rëndësishëm, Egzon, çfarë të motivon ty që të bësh punë vullnetare? Po, thjesht, më bënë më një ma mirë, më bënë më një që jem të bu diçka të mirë për me kohën teme, për jem ma produktiv, për kom impact në shoqëri. Në më thanë, më bënë më një që nuk jem të shfrytëzu që të kohën teme veç punë dhe në shpe, po e bënë edhe jetën ma interesant, ki ma shumë obligime, një ma shumë njerës. Edhe është ndjenje veçanë kërë ndimon dikujt. Është ndjenje veçanë kërë ndimon dikujt. Për shembull një prej start-upeve që e kom bo consulting gjatë kësaj periudhe, veç e ka fitu një qmim edhe ka me shku në Sloveni me prezentu biznesin e tyne, që nëse, dhe më thonë, tregoti sukses shumë mujnë atje me nalë edhe me financu. Edhe një fakt I tilë më bënë mu një shumë mirë të e marë parasysh atë kontributin më desh që ja kom dhanë. Dhe më thonë, normalisht është punë e ekipit edhe tyne, po si do qoftë, kur je pjesë e saj, dyqysh, ki pak kontribut në suksesin e tyne dhe definitivisht të bërë më një shumë mirë. Ndërsa për ty, Lavdi? Është një loj përmbushje personale, është një loj ndjenje shumë e mirë, kur e shetë që diçka shumë e vogël që të bënë ndikon jetën e dikujt, qoftë edhe pak. Unë kam bërë punë vullnetare dhe para se shkojnë studime në Amerikë, do të thotë nuk është që jam njohur me kulturën vullnetare atje në Amerikë, dhe kam pa që është gjo shumë e mirë, do të thotë sepse e shetë direkt ndikimin tëndë në atë punë, qoftë edhe diçka shumë e vogël, unë kam punu me një program që është për zhvillim politikave publike dhe leadership në Universitetin Amerikan të Kosovës, esh Universitetin Amerikan, tash RIT, do thotë e kam pa që ajo që kam marrë nga Amerika, ajo përvojë, është transmitu shumë lehtë të pjesëmarrësit, të do të zyrtarët qeveritarë, por një të nkohë kam fitu edhe nga ata, sepse kam qenë 2 vite jashtë dhe ka qenë e pa mundur me I përcjellë gjitha zhvillimet që ka ndodhë, do të ndryshimet në legislacion. Është një lojë përmbushje, është një lojë gëzimi. Kur shkon në shpe pas një dite që të përfunduar, do të ndihesh rehat edhe ndihesh e përmbushë. E ke kriju diçka. Si mund motivohen brezat e rinj që të kryjnë punë vullnetare, si pas jush? Po,
Motivimi vjen prej, du të marrë mas pari prej teje, dhe më tha mas me prit gjithkush më të thanë, më të shpërbly, po gjithse si, dhe më thanë, motivimi vjen edhe kur të njëve të e punë vëndetare. Unë e sa jam informu më është që është u bo ligji për vëndetarizm Kosovë, që i bjen një farë mënyre që ata që bojnë vëndetar, ju njëhet në shta si përvoj pune, si eksperiencë, ku ata nesër mund me shtinë si vitë të tyre dhe me pas ma shumë eksperiencë për karierën e tyre të ardhme. Mirë po, prapë se prapë, adem mendoj që motivimi dhëtë më të ardhë prej teje, personalisht, me pa që përlime edhe vendet si në Amerikë, dhe më thonë vëndetarizmi është shumë i naltë, ku njerës pa hezitim, bile të shirojnë sa ma shumë bëjnë orë vëndetare në për kompani të mëdha, të mira, ku edhe ata përfitojnë prej tyne. Kështu që definitivisht studentat, njerës të erisi, dhe mësë që Kosova ka plët, duhet të gjenjë këtë motivim edhe duhet menojnë ma gjatë, dhe më thonë, mësë të shojnë atë pjesën vëndetare, veç si qëllim veti, po li të shojnë pak ma gjatë që ju shërben karirën e tyre në të ardhmen. Ne ju falenderojmë shumë që ishi sot pjesë e emision Mëngjesit, ju urojmë sukses në punën që bëni dhe urojmë që këto çmime që motivojnë në më tepër për punën që ju e keni përzgjedhur të bëni. Faleminderit shumë. Të ndruar shikues, ndoqët bisede në studio, është radha edicionit informativ dhe ndjekim së bashku edicionin në orës 8.